Konsumoni këtë çaj me fara kungulli dhe do të befasoheni nga efekti pozitiv që ka në shëndetin tuaj. Farat e kungullit përmbajnë vlera të larta kalorie, janë të pasura edhe me fibra, vitamina, minerale dhe antioksidant. Për post të tjera, farat e kungullit janë mjaft të dobishme dhe për humbjen e peshës si dhe bëjnë mirë për përmirësimin e shikimit.